shkeljen e parë dua Rozën. Dhe Roza o po bën lojën e vet në një mënyrë. Por ka kaluar ajo kohë Roza që ti të rrish me Julin edhe me atë tjetrën. Bjeri, jepi. Troç, më hapta sta, them dot. Bjeri, zemë, ku e shof të arsyshme, unë e ngrisë zemë për shumë gjë që më interesan. Kujdo, edhe mua. Po këta ja personaje që unë pajtojmë logik me ta, më la. Ashtë do mësë edhe një mujë kohë ke pajtojmë. Së duhet i logikës time. Pajtojmë, zemëra, më falj. Kjo është mos më pas karakter, okay, për staj. Okej, më zemë, s'ka lidhje karakteri këtë mes. Është më ngjes karakteri. Po është, sëpse unë kam një Qojmë t'i bi tani këtyre i bie që unë. Jo t'i bish më jo, të kesh drejtën tënde të shprehësh dhe të nxjerrësh një emocion tjetër që ti e ke, të paktën kështu e shoh unë Roza. Nuk është prekje. Se kam parë pistën e lirë të duhur për Tiran, njënit apo tjetrit. Ok, zemra. Olaj, u pajtoj dhe me logikën e Gracianos. Madje, edhe në përprajme e lakoj emrin e Gracianos kur pyetem dhe jap opinion. Në opinionin tim, fuste dhe mendimet e atit, që ka thonë. Ti shifte, zemra. Po pëse s'kapeni me Gracianos? Unë me Gracianos, unë s'kam për të kap kur me atë. Po, kapesh me Julin se ke interesin më kap të Julin. Po, unë me Julin su kap, po flas me ty. Do me na prish ekuilibrin. Julin unë po e shikoj. Ti po pi kafe, kur ti pi kafe, unë shof edhe dorën e Julit që lëviz edhe kokën. Më kupton ku jam unë me timen? Po unë të thash ty diçka. Zgjoh, se? Po, më the zgjoh. Po, qa me do se jam në gjumë, se jam shoqe me Julin? Po jo se je shoqe me Julin, mëse ti nuk e kupton. Ti ke akceptuar, ti ke akceptuar, ti ke akceptuar diçka dhe ke arruar diçka. Ti ke akceptuar që Juli është sipër dhe ke harruar që është loj. Kam akceptuar, kam pranuar, folshit. Kam pranuar që Juli është sipër. Edhe ke harruar lojën që bën. Kam harruar lojën që bëj. Ti që bën ti, s'po nuk po reflekton, nuk po del. Sepse ti po më lidhesh me pjesën e kam shok. Kjo, ja, jo, më kupton që atë? Ndaj gjëra me Julin. Kam pranuar që Juli është sipër. Po në rastin tënd kur un jam dakord me logjikën e tjetrit, çat bëj un? Them jo, s'do jesh sipër ti se je gabim. Tashi ne po dalim nga tema në temë. Ideja është që unë desha thjesht të të thoja, reflekto se je një rozë, je një rozë që unë shof më tepër o dha. Ti kur në zefesh bërtet e bërë... Ti do që unë zhjem e shok të mi, këtë po më thu. Jo, jo, atës po të të. Po kjo i bje. Oke, më falë, në qofë se ti më keq kuptuar, dherë të shita... Po jo, më jo, flasim të ma me logikë tonë. Me logikën tonë. Ti do më thu që zhju ti me shok të tu. Jo. Shif sepse je futur në njëhien, nga shetula e Julit po më thua. E, dil në dha, dil, i ke pje kafën vetëm atje, tre ditë. Me ndimi im kjo, jo se po të them tash i bëjë për lojën tënde. Lja, me ke humi qik busullën kur fletë. O, se? E ke humi qik busullën kur fletë, po që po të zega goja? Se thash ty këtë gjë. Po unë po them ti po më thua që unë të zhje me shok të mi tani, këshu i bje. Këto po e nëzirë ti nga goja. Tu nuk ka të zhjesh, ku ka të bësh debatosh me shok. Kjo është do me thënja. Ka pu ti tani me shok të tu, për qa për ti bo qefin, liamit edhe gjysë më shpis. Jo më zemra jo, për ti bërë qefin vetës tënde, për dalë ti ati ku je. Për ti bërë qefin vetës ti, me pëse me ndonë se jam e pak nashu nga vetja ima unë, që porri afer me Julin edhe me Erjollun. Jo më, unë e shof një farë mënyrë që je pak nashu. Unë jam e pak nashu që jam një shpi me Eglën, më. Unë me Eglën që thot ty ma unë ta thash, nuk mos të jam e pak nashu. Që jam e detyrume me nejtë e izolume me një të të shmëndur si ajo. Zemra, mos t'i marim të gjitha t'i edhe me kusi mrena, ideja është që unë... Hapim kartat, unë edhe një nga kartat. Që jam e detyruar t'i e me izoluar me një të të shmëndur si e Glaceno. Edhe ajo është drejt. Kaq, kjo është pak kënaqësia ime këtu. Edhe unë nuk të thash që kënaqësi e ke qaj, jo kënaqësi e ke ti, por unë të thash jo, Roza ka më tepër potencial. Roza ka më tepër potencial. Edhe duhet dalësh i çik më tepër. Ky ishte thjesht një kompliment i bër në background. Por Roza mendon tash që mos e ke hallin që Juli, po mos të ketë mikeshat e veta.
Po edhe kjo mund tjetë. Me logikën tuaj pa busull, un, që jeni un, pa un, busull logika fare, ime, do dobësojt Julin në lojë, duke mos në pasur juaj, neve, shoqe, do dobësojt Julin në lojë dhe do jetë më lehtësisht i atakushëm nga ju. Po na çan kokën, na çan kokën. Kur të dal, dilo, dil nga shetulla Julit. Jo, më, s'kam fare. Qa është kjo, më? Nuk kam fare, më zemër. Nese do ma thoni për Gracianën, duhet marrë mend të juja. Mëndjen tënde në rastin konkret. Nuk po flasë, a, bravo. Edhe mos e bëj qime në trasë. Po si e i vetëmi, edhe Romeo e thotë, më nalodhët kokën. Po them vetëm diçka. Roza, e keni halin që do një me sulmu atë. Roza, reflekta. Qa ka këtu, pëse ti kundër vijem, dikuj që unë pajtoj me logikën e ti. Unë pje kafe, mjam, se së më duhet sulmu Julin, shkuj direkte të Julin. Po, më zema, po. Në tem, pëse të regoni në këtë rast shumica vetëm të dobët për kalu të njëni të tjetëri për tira tjetërit. Se s'ka këtu as nëjë Einstein, nuk ka këtu as nëjë që ka zbrit ka shili. Dhe një herë, dhe një herë. Mjafton diskutosh, të debatosh, edhe kuptohet shumë mirë se kush e ti dhe kush e mund. Telefoni prish. Unë flasë në përgjithësi nuk e kam për ty. Po jo, mos është telefoni prish, se jemi nga kuptu me sinjal të drejt për drejt, nuk shtrembrojnë fjallët. Qëse i ka, është zëtësi që i ka, dhe tjetra është i përshtatë në gjërët. Konkretisha, do t'ja themu me që po mendon telefoni prish. Tja, për cilën që apëm thua? Për cilën? Që të zije me Julin. Jo, pra jo. Zihë ti me Julin. Reflektoj me Julin. Qa të reflektoj për shumë? Reflektoj në vetën e vetëm. Unë s'kam bëj me Romeo në farë, unë mirë s'kam një mendim si Liam. Liam, ma thuj konkretisht që të thotë reflektoj me vetëm. Për kulturën që keni, a mundojnë pak të logikoni dhe thoni këtë.